Çfarë marrin shqiptarët, u i referohem edhe posteve, është diskutuar shumë për 6 ministria apo edhe postin e kreut kuvendit. Ju e keni bërë të qartë që në nisjet e negociatave që do të kërkoni drejtimin e parlamentit, ju personalisht, zoti Taravari? Do me thënë, një prej kërkesave të Vlenit është e vërtet se është kryetari parlamentit, apo një prej tre pozicioneve kryesore të shtetit, gjithashtu edhe një numër i konsiderueshëm i ministrave, por nuk ka një vendim definitiv se kishte këto ditë qarkullonin lajme, kishte unë kam thënë se ka 6 ministra dhe kryetar parlamenti, kur ta kemi definitive, do ta paraqesim gjitha mediumet. Deklarata ime e vërtet ka qenë për RTK-n e Kosovës, se insistojmë, kërkojmë që ta kemi kryetarin e parlamentit dhe një numër të konsiderueshëm të ministrave e cila do ta reflektonte realitetin demografik të Maqedonisë. Postin e kryetarit kuvendit për veten tuaj, do t'jetë Arben Taravari kryetari i parlamentit të ri? Jo, këtu për të qenë kryetari i parlamentit duhet të jesh deputet, unë as pak nuk jam i zgjedhur për deputet, kështu që mbetet njëri prej deputetëve të Vlenit, në qoftë se e vendosim definitivisht që ta marrim këtë pozicion, të zgjidhet në këtë post.